Partia Socialiste siguroi 53 mandate kërë bashkjakës nga 61 në total, por ka arritu rekord edhe sajtë e konë këshilave bashkjak në garen elektoralit të 14 majt. Pas bilancit negativ në garen direkte për titularet e bashkive, Dysha Berisha Meta duket se duhet të përbalet me një humbje spektakulare në garen për këshillat bashkjak. Partia Demokratike Zyrtare ka një përqindit të rëndësishme në një pjesë të mirë të këshillave bashkjak, ndërko që koalicioni bashkë fitojmë, ka shumë pak vota se sa kanë marrë vetë kandidatët. E qartë kjo duket në një bastion së shkodra ku Berisha Meta nuk i kaloj 24%. Në kryeqendën e veriut për të i rezultatit historik të marrës së mandatit të krye bashkjakut, mashëranca ka në duartë e saj edhe këshillin bashkjak me 18 mandate për Parti Socialiste, e ndjekun nga bashkvitoj me 13 mandate dhe Partia Social Demokrate me 12 mandate, ndërsa Partia Demokratike Zyrtare vetëm 5 mandate. Dysha Berisha Meta edhe pse triumfojnë në 7 bashki, nuk ka rritur të marrë shumicën e asje prej këshillave bashkjak në vëndë. Rezultat surpriz, ishte dhe aji arritur nga Partia Social Demokrate të mdoshit në disa qarqin e veri. Në qarkun e tiranës, ku Partia Socialiste fitoj 5 ga 6 bashkit, arriti dhe triumfoj edhe në kavaj, ku kretari bashkis do t'i kaloj koalicionit bashkvitojmë, fisik qosja. Në parlamentin bashkak të kavajës do të ullën 13 socialistë, 9 në të dyshës Berisha Meta, 3 përfajsues të partis agar ambientaliste të agrëndukës, një nga partia Republikane e Mediut, dy nga partia Social Demokrate dhe një nga partia demokratike zyrtare. Bash fitojmë, pas umbjes e dy bashkive të kukësit dhe tropojës ka humbur edhe shumicën e votave në këshillat bashkjak. Në kukës, socialistet kanë siguruar 4 mandate me 9.87% të votave, të ndjekur nga partia agrarë mitaliste me 4 mandate, ose 9.72%, bashk fitojmë renditet forcetret me 3 mandate, partia demokratike ka marrë vetëm një mandat ose 3.90% të votave. Në tropoj, ku partia socialiste mori dretimin e bashkisë, edhe pse kanë marrë të njëti numër mandatesh, se cila nga katër, socialistët kanë marrë shumicën e votave me 13.69%, por të tret renditet ADS me dy mandate, dërsa Partia Demokratike, Agrara Ambientaliste, Partia Social Demokrate, kanë marrë nga një mandat së cila. Në bashkinë e hasit, kur shpal fitues kandidati koalicionit bashkfitojmë, Votat në gëshillin bashkja kanë qenë më të shumëta për partijë socialiste që ka fituar 4 mandate me 14.7% të votave. Bashvitojmë ka siguruar 3 mandate, 12.92% të votave, ndërkohë që partia agrarë ambitaliste 7.07% të votave duke marrë 2 mandate. Gjithashtu, edhe PSD, LJK kanë marrë nga 2 mandate, ndërsa partia demokratike, partia republikane dhe partia për drejtsin të egrim të unitet kanë marrë nga një mandat se cila. Ne i marrë, ku bashvitojmë mori mandatin e kruje bashkjakut, partia socialiste ka marrë 25.99% ose 9 mandate, ndërsa koalicioni Berisha Meta vetëm 7 të tila. Në këtë bashki, Partia Demokratike ka marrë 5.8% të votave ose një mandat, nërsa Partia Social Demokrate ka marrë 3.85% ose një mandat. 4.74% me një mandat është dhe AAK, ashtu si 5.86% ose një mandat Partia Mega. Partia Demokratike u rëndit më mirë se bashkëfitojmë në Belqë, ndërsa Partia Socialiste rezultojë forcë parë. Edhe në Dimal, Partia Demokratike Zyrtarë u zjotë forcë dytë pas Parti Socialiste, ndërsa bashkëfitojmë ishte forcë tretë. Edhe në Selenic, ku partia demokratike zyrtare ka mundur sërish dyshën bëri shameta, partia socialista rriti të thuj i këtë bastion të djath, ndërsa partia social-demokrate u shpalë forcë se parë në vaun e me 10 mandate në këshillin bashkjak.